Ish-presidenti i vendit Bamir Topi ka qenë ish-zyrtari tjetër i lartë që është thirrur nga prokuroria e posaçme në kuadër të dosjes së 21 janarit, dosje e cila është në nënhetim pas vendimit të gjykatës së Strasburgut dhe asaj të lartë që e konsideruan vrasjen e 4 protestuesve një krim shtetëror. Topi është thirrur në SPAK për të marrë në pyetje si person që ka djeni. Kjo është hera parë që ish-kreu i shtetit Bamir Topi thirret në strukturën e posaçme për këtë çështje, kjo në kuadër të pozicionit të tij në kohën që u vran protestuesit në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Në vitin 2011, Bamir Topi ishte presidenti i vendit gjatë qeverisjes së Sali Berishës. Pas më shumë se një orë, Bamir Topi doli nga ambientet e SPAK, ku përpara gazetarëve tha se nuk mund të ndajë detaje për marrjen në pyetje, pasi respekton procesin hetimor, por sipas tij ai është shprehur publikisht më përpara për këtë çështje. Për të dëshmuar atë çka di unë, pasi kam qenë në atë kohë kryetar shteti. Unë kam folur për 21 janarin, vazhdimisht, në respekt të transparencës me publikun. Tjetë funksioni i prokurorisë posaçme është thjesht hetimi për të dalë gjithmonë tek e vërteta. Përplasja ashpër politike që solli dhe prishjen e marrëdhënieve mes Bamir Topit dhe Sali Berishës ka qenë pikërisht 21 janari. Hetimet për 21 janari nisën nga SPAK në korrik të vitit 2024, pas regjistrimit të dosjes për veprat penale të vrasjes në rrethana cilësuese e kryer në bashkëpunim kundër 2 ose më shumë personave, shpërdorim detyre dhe pengim të drejtësisë. Më herët ka qenë ish-kryeministri Sali Berisha që u mor në pyetje për këtë dosje. Madje SPAK i dërgoi Berishës 3 herë fletëthirrjen për të paraqitur, por 2 herët e para kreu i demokratëve tha se nuk ishte njoftuar, edhe pse prokuroria posaçme i kishte dërguar letrën në adresën e banimit, në selinë e Partisë Demokratike dhe në kuvend. Megjithatë, Berisha u detyrua të paraqitej në SPAK për 21 janarin, pasi prokurorët ia dhanë dorazi fletëthirrjen në momentin që ai u paraqit për masën e sigurisë në kuadër të dosjes për ish-kompleksin Partizani. Pas daljes nga ambientet e SPAK, Berisha mohoi që të ketë qenë ai personi që ka dhënë urdhër për të qelluar ndaj protestuesve, ndërkohë hetimet për këtë dosje i quajti sulme politike të drejtuara nga kryeministri Edi Rama. Përpara Berishës u mor në pyetje për 21 janarin ish-ministri i Brendshëm Lulzim Basha, i cili pas 90 minutash përpara hetuesve nuk pranoi që të flasë për mediat, duke ruajtur gjithashtu sekretin hetimor. Ndërsa nga qelia Ilir Meta ka shprehur vullnetin e tij të lirë përmes një shkrese drejtuar SPAK për të marrë në pyetje si person që ka dieni për 21 janarin, pasi gjatë protestës së opozitës ishte në bashkëqeverisje me Berishën.